Shqipria dhe Italia duhet të respektojnë ligjet ndërkomtare. Ky ka që një vetë komend që ambasadori Gjerman në Shqipri, Karl Bergner, ka bërë sa i takon marveshjes me zvendit ton dhe Italisë për emigrantot e palishëm. Ga korqa i tha se është ende herët për të folur për këtë qështje, sa kodë dheri më tani ka vetëm një memorandum. I think, uh, the, um... Unë mendoj se diskutimet janë ende në vijime si për Ne dhe rritani kemi marrë vetëm memorandumin e asaj që ka pritet të ndodhë vetëm para dy ditve. Ndaj është shumë shpejt për të folur për detajet. Unë nuk flasë këtu në emër të të gjithë bashkimit europian, por ajo që di është se Shqipria dhe Italia duhet të respektojnë ligjet ndërgomtare. Diplomati Gjerman ka komentuar gjithashtu e dhe kaosin parlamentar në javët e fundit. Majoranca si pas ti duhet të respektoj të drejten e opozitës, ndërsa kjo e fundit duhet të bashkohet për të luajt u rolin e sajnë da i pushtetit. Uh, see... Unë do të shpresoja të shia së shpeti një opozit më të bashkuar që të luajt u rolin e sajnë da i qeveris aktuale në parlament. Mendoj që qeveria gjithashtu mund të ndimoj duke respektuar të drejtat e opozitës më shumë se që bën. Nuk them se si nuk është e pranueshme dheri në këto momente, por duhet të ketë një balancë midis punës opozitare dhe asaj majoritare. I pyetur për paralajmërimet e opozitës për protesta, Bergner tha se energjia e tyre duhet të shkoj drejt krimi të një alternative qeverisëse.